Por çështje kaq të rëndësishme nacionale nuk mund bëhet referendumi sepse rezikon siç rezikuan anglezët me Brexit. Tashin nuk do të pyesim njerëzit. Siç u bë në Itali me Rencin me reformat e kushtetutës. Do të pyesësh njerëzit por nuk përdoren. Domethën, unë mendoj që është gabim të përdoret referendumi për çështje kaq të mbaja të një interesi të madh nacional. Këto nuk mund të futen zgjerë, por unë nuk përdor, shiko. Veç kësaj, asnjë nuk mendon të heqë Kurtin, nuk besoj që asnjë nga partnerët dhe nuk duan ta heqin. Jo, nuk duan ta heqin. Bile duan ta mbajnë aty dhe ti bëjnë të gjitha veprimet me Kurtin. Unë nuk mendoj fare që duan ta heqin. Po pse ti bëjnë veprimet me Kurtin? Me Kurtin sepse ai është kryeminist i zgjedhur me 51%. Pikërisht për atë që thonë, por nuk çfarë ai nuk i bën. Jo, do të bëjnë eksorcizëm që ta asnjë nga opozita nuk do të ketë. Jo, do marrin masa. Askush nuk do të ketë. Do marrin masa. Masat nuk janë marrë. Nuk do ta hedhin, nuk e hedh njëri me puç Kurtin. Kurtin do higi vetëm ose nëse japi dorëçe vet, ose nëse do bëhen zgjedhje dhe do ndodhi diçka që me zgjedhje ai tumbi. Por që të hidhet me puç, unë nuk e besoj.